Mirëmbrëma në Xhiro me Syqin. Sonte do të kemi një person veçantë dhe një intervistë të veçantë, për shkakun se do të flasim jo vetëm për artin, por do të flasim edhe për flotën ushtarake detare, që këto ditë me datën 25 gusht bën 100 vjetorin e saj. Do të flasim me piktorin e njohur dhe njeriu që bëri balonat për herë të parë në vitin 83, që tashmë jeton në Francë, ku ka hapur dhe një shtëpinë e kulturës shqiptaro-franceze, Zamir Mati. Zamir Mati, mirë se keni ardhur në podcast me Syqin. Faleminderit për ftesën. I nderuar Ilir. Ti lëmta, se jemi miq i lagjes tonë. Jo vetëm mik, edhe familje. Jo vetëm i lagjes, por mik edhe i atit tuaj të nderuar, një nga oficerat me një histori të veçantë dhe një nga personalitetet e asaj kohe, me një dashamirësi për njerëzit dhe me një dashuri të jashtëzakonshme për vendlindjen dhe veçanërisht për Kosovën. Faleminderit. Dinakun e kam pasur mik, ashtu si të kam edhe ty edhe. Po, Dinaku ka qenë mik dhe jep ditë kundër admiralit. Zamir, do ta fillojmë me 100 vjetorin e flotës luftarake detare. Dhe përse 100 vjetori, kur si mas asaj çka diun flota luftarake është krijuar në 45-ën. Dhe sigurisht më mirë se ju nuk mund të flasi kërkush, pasi ju keni qenë djali i kundër admiralit Abdy Mati, që ka drejtuar flotën luftarake detare në momentet më të nxehta, jo vetëm marrëdhëniet e Shqipërisë me Rusin, por kanë qenë marrëdhëniet më nxehta pikërisht që ishte një përplasje më e fortë e luftës ftohtë midis perëndimit dhe lindjes. Ju jeni rrit me uniformën e marinës dhe ju keni bërë dhe një libër që quhet Flota luftarake detare 45-15 gusht 1992. Libri është botuar në shqip, ju e keni shpërndar librin falas të gjithë marinarëve. Pritet që ta botoni prap, po ashtu ju keni dhe një libër të botuar vetëm në frëngjisht në Francë. Tash mund të na sqaroni spari për 100 vjetorin, pse është 100 vjetori? Si vjetë në 25 dhjetor të këtij viti festohet 100 vjetori i forcave detare. Ky është emërtimi i flotës tonë në këtë periudhë historike të historisë detare shqiptare të shtetit modern shqiptar, i cili fillon në 1912. Dëshirat e qeverisë së Ismail Qemalit ishin të kishin një flotë të tyre. Dhe kjo shprehet në dokumentat historike të kohës dhe kërkesën e Ismail Qemalit drejtuar Austrisë dhe shteteve tjera për ta pajisur shtetin shqiptar të asaj kohe me flotën e saj. Kërkesë e cila nuk u realizua edhe me këmbguljen e Ismail Qemalit dhe qeverisë së tij. Po kështu, qeveria e dal nga Kongresi i Lushnjës, edhe ajo kishte kërkesat e saj për ta pajisur mbrojtjen e Bregdetit shqiptar me flotën. Ashtu, siç kishte pajisur me një anije luftarake, Princ Vidi, për të mbrojtur qeverinë e tij nga rebelët në vitin 1914. Princ Vidi mori me qira anijen e Hercegovina, e pajisi atë me top luftarak, dhe pikërisht është kjo anije e cila ka kryer në vitin. Se quhej Hercegovina? Ishte anije marrë me qira nga shteti shqiptar, dhe shteti shqiptar e pajisi me një top luftarak, dhe me këtë top në Bregdetin e Kavajës, ajo ka qelluar forcat rebele të asaj kohe që ishin kundër qeverisë
Princ Vidit, do më thënë qeverisë shqiptare forcat e rebelit të Haxhi Kamilit, Po, të cilën po ky është një aksion luftarak që për ta bërë çik bisedë më interesante, Haxhi Kamili pastaj u vlerësua nga regjimi komunist si hero, nuk e di, dhanë titull shumë të mëdhej, një njeri që ishte një dumbabist, dhe dumbabistët nuk na mungojnë dhe sot, fatkeqësisht. Pikërisht është politika që ka shef interesat e saj dhe sipas politikës duan të bëjnë dhe historinë. Por fakti është ky që qeveria e Princ Vidit ka bërë aksion luftarak kundër rebelëve që turbullonin kohën atë kohë, që edhe qeverinë shqiptare. Qeveria e Lushnjës dhe kjo kishte kërkesa për të mbrojtur Bregdetin shqiptar. Pse duhet mbrojtur Bregdeti shqiptar? Sepse Bregdeti shqiptar ishte një hapësirë e madhe e ngjarjeve detare dhe influencave të ndryshme të kanalit në kanalin e Otrantës për ta sunduar këtë pjesë të Europës juglindore. Austria kishte flotë madhe, Greqia kishte flotë, Italia kishte flotë. Të gjitha këto vepronin dhe ka shumë veprimtari detare në detin e Adriatik. Po të shofësh historinë detare, kjo është e mbushur me ajsa në Bregdetin shqiptar ndodhen të fundosura nga kjo konkurrencë për influencën e detit Adriatik gati 100 ca anije luftarake të ndryshme, të shteteve ndryshme. Kjo është shumë interesante dhe për këtë ka dhe historianë që i evidentojnë. Në librin tim evidentohen në një kapitull të veçantë këto dhe është përgatitur nga presidenti i shoqatës zhytësave, një kapitull i tërë me anijet e fundosura në Bregdetin shqiptar dhe këtë kapitull ka akoma anijet fundosura në Bregdetin shqiptar. Edhe këtë kapitull më ka ndihmuar ta përgatisim së bashku Igli Pustina, zhytësi i talentuar Igli Pustina. Pse i përmenda këto deri në se pastaj vjen qeveria e Republikës Shqiptare ku pjesëtar i kësaj qeverie ishte edhe Zogu, që ishte ministër. Në këtë kohë qeveria shqiptare ka nxjerrë një vendim për të pajisur Shqipërinë me anije luftarake. Dhe ka bler 2 dragamina gjermane të vjetra me një transaksion çik të dyshim nëpërmjet Rumanisë, një banke sepse anijet ishin gjermane, i shiste Italia të riparuara, transaksioni bëheshe në Rumani. Si dhe sot, korrupsion. Flitet se ka pasur korrupsion nga zyrtarët shqiptar dhe ky fillim i këtij aktiviteti, i kësaj ngjarje, që blerjen, është edhe një shkresë e parlamentit shqiptar që cakton një fond për të bler anijet. Dhe kjo quhet dita e forcave detare. Ndoshta kanë të drejtën e ty. Kemi ditë force detare që fillon për Shqipërinë kohën e Princ Vidit, kemi ditë force detare që fillon në kohën e Zogut, kemi ditë force detare që vën pasaj komunizmin 45. Ilir, është shumë interesante kjo, më fal që përse ne akoma dhe sot që nuk është komunizmi, o nuk është, pse ne nuk jemi në gjendje si popull dhe ajo që ne është drejta e çdo flote të gjejë një ditë të saj. Jo, po nuk kam asnjë kundërshtim. Jo, unë nuk mendoj që bota e ka kështu, ka një ditë caktuar dhe bin dakord për këtë ditë. Jo, bota e ka të ndryshme. E ka të ndryshme, Për shembull. Po. Gjermania ka 9 flota. Dhe ajo të 9 flotat kanë datat e tyre, flamurin e tyre. Pra këtu kemi të bëjmë me 3 flota të ndryshme? Këtu kemi bëjmë me Shqipëria ka fatin që ka një histori detare që në lashtësi. Edhe është gjunaf që neve caktojnë një datë pa në një studim. Kjo është drejta e atyre që e kanë vendosur që duan këtë datë,
Po në fakt, duke mohuar datat e tjera, kjo nuk është e mirë. Po pra, këtë ta kishte fjalën që domethënë ne mohojmë se e kuptoj tash ç'të thuash si Gjermania ka 9 flota, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë disa flota detare dhe për çdo flotë ka ditën e vet. Por Rusia ka 3 flota, Po. që 1700. Të treja janë flota të ndryshme, se kanë Mirë, pra, flamur se kanë flamur të ndryshme për orientime të ndryshme, Po. për detyra të ndryshme. Neve i kemi bashkuar në një. Kjo Po. duket është bërë në kohën e doktor Sali Berishës, dhe është bërë nga një komandant që në atë kohë ishte komandant i flotës, një nga komandantët e talentuar të flotës, por me fatin e keq që në kohën e Mehmet Shehut, edhe ky nga Mallakastra, një komandant i ndecës i përgatitur, jashtëzakonisht mirë, pse ishte në Mallakastra, hiku dhe ky nga flota, e hoqën nga flota. Kush Ky është Fitim Halili, një nga komandantët e Zot të Nëndeceve, po kjo ishte më shumë një qëndrim i natçor që hajde po e bëjmë këtë ndryshim, se sa, dhe këtë ma ka shprehur vetë komandanti. Unë në takime që kam pasur me komandant Halilin, ma ka shprehur. Për të vazhdu ke flota. Kështu që kjo është ditë atyre, dhe i uroj gjërat më të mira që të shtojnë aktivitetin e saj, të shtojnë anijet e saj, siç bën forca detare sot që i ka shtuar. Por çështja e ditës së saj është pak e dyshim. Tash kur flasim për 100 vjetorin e flotës detare, ne flasim për këtë datë, nxjerrjen e një vendimi për të nxjerrë paret, e cila ka dhe një histori korrupsioni. Po. Dakor. Tani kur flasim për flotën detare, nuk mund të rrim pa përmendur kundër admiral Abdimatin, i cili ka qenë babai juaj dhe ka qenë momentet e një krize botërore. Përpara se të dalim këtu edhe faleminderit që ma kujton, do të them diçka. Nuk dëgjoj. Ka një vendim. Po. Qeveria e Mbretit Zog ka 2 marrëveshje të msheta me Italinë. 2 marrëveshje të msheta. Në 25 dhe 26. Ç'janë këto marrëveshje? Ushtarake. Ushtarake. Dhe i hiqesh e drejta e mbrojtjes së Bregdetit, Shqipërisë, dhe e merrte Italia. Dhe pikërisht kjo marrëveshje i jepte edhe të drejtën e bazimit të flotës luftarake të mbretërisë italiane në Shqipëri. Kështu që të 4 anijet e vogla që u blen bashkë me dragaminat kishin vetëm funksion luftë kundër kontrabandës, nuk kishin funksion luftarak. Aqsa një nga oficerat kryesor të anijeve ishte i financave, ishte doganieri. Sepse ishin anije që shërbenin në luftë kundra kontrabandës. Okej, qartë. Këto anije, të 4 dhe 2 dragaminat, 4 anijet ishin Elko, 4 Siliurus Elko, të prodhuara tip amerikan, të prodhuara në Itali, po pa armatim luftarak. Armatimi luftarak i këtyre Elkove ishin silurat. Këto kanë qenë vetëm skafët e Elkove pa armatim luftarak, sepse këto kishin vetëm funksion luftë kundër kontrabandës dhe doganor. Dhe një nga oficerat e ekuipazhit ishte financieri. Këto anije, me një vendim të komandës ushtarake të Mbretit Zog, kanë dalë jashtë përdorimit me një vendim të veçantë dhe janë nxjerrë në tokë në vitin 1933. Dhe në Shqipëri ka pasur vetëm një togë marinarësh, prej 38 marinarësh nga këta 8 oficera dhe 9 oficera, të cilët shërbenin për portet e Shqipërisë. Këto ishte një togë marinare, po ishte një togë pa anije. Anijet kishin dalë në tokë me vendim të veçantë të vitit 1933. Do me thënë, historia e Shqipërisë duhet thënë kështu siç janë dokumentat. Pikërisht, do me thënë, historia bëhet në bazë dokumentave, ngjarjeve dhe kohës. Ne kemi bërë historinë çorap, ne tash këtë e dim, sepse ai që i vjen
kput gjithçka që ka qenë përpara dhe prandaj ne jetojmë në vakum. Edhe krijojmë gjoja një vazhdimsi kështu falso. Pa një vazhdimsi pa themel, pa taban. Ti shife edhe periudhën që kemi jetuar. Merrni librin e komandant Sejt Jonuza dhe Lamberdoshit, komandant Lamberdoshi kanë bërë një historik të detarisë shqiptare. Janë vendimet e rëndësishme të komandës që i nxjerrin jashtë në tokë anijet. Po tash vjen koha e luftës. Kemi prap flota. Po. Është flota italiane e cila kishte në përbërjen se çdo anije ka flamuret e saj. Të gjitha flamuret që përdoren për sinjalizimet. Dhe në flamuret e anijeve edhe të flotës mbretërore italiane kishte një flamur të veçantë të mëkëmësit të mbretit kur hipte në anije. Duhet të ishte mëkëmësi mbretit kishte flamurën e veçantë. Kjo është periudha që s'kemi pasur flotë e luante rolin flota italiane. Po kështu, me pushtimin gjerman, flotilja gjermane që ndodheshe në Bregdetin Dalmat, kryente edhe rolet në Shqipëri. Dhe nga kjo periudhë ka disa anije të mbytura. Vjen shlirimi i vendit, po përpara shlirimit të vendit, ne kemi pasur një kërkesë nga komanda aleate për të hapur rrugën detare hyrëse dhe dalëse të porteve nga minat. Domethënë kishte një pastrim të kanaleve hyrëse dhe dalëse të anijeve nga portet. Këtë mision i cili quhet Medri e kryente komanda e aleatëve të Mesdheut. Këta kanë ardhur në dhjetor të 44-ës deri në shkurt të 45-ës. Dhe gjatë kohës që kanë qenë këtu, unë kam vendosur në librin tim edhe fotografitë e kapitenit të marinës Abdimatit, për babait, i cili është në anije me anglezët, francezët, që bëjnë çminimin e kanaleve. Në këtë kohë, bëhet fjalë vitin 45, dhjetor i 44-ës deri në shkurt të 45. Po në këtë kohë, ky mision që quhet Medri, ka bërë pastrimin e një kanali në ngushticën e Korfuzit. Dua ta theksoj këtë sepse kjo lidhet me një ngjarje, incidentin e shumë të madhe. Këta kanë bërë një kanal dhe kanal quhet çdo gjë e bërë në det në bazë të shenjave të punimeve nga njeriu. Domethënë, të gjitha gjërat e tjera, të gjitha hapësirat e tjera detare quhen ngushtica ose det i hapur. Aty ku njeriu ka vendosur disa shenja, disa gjëra quhen kanale detare. Kanalet janë ato ku duhet kaloj arnia, rruga. Domethënë një zonë e pastruar, një hapësirë me koordinata të caktuara dhe ky quhet kanali i Korfuzit. Kurse në gjeografi ky kanali i Korfuzit ndodhet në ngushticën e Korfuzit. Pse e theksoj këtë? Janë dy koncepte krejt të ndryshme nga ana e terminologjisë detare. Se vjen historia e ngjarjes së ngushticës së Korfuzit. Po përpara kësaj, duke u marrë me Bregdetin me aleatët, babait i caktoi dhe detyrën nga shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë nacionale shqiptare të asaj kohe dhe ministri i luftës dhe i mbrojtjes, general kolonel Enver Hoxha, i caktoi dhe detyrën që të bënte një raport mbi Bregdetin shqiptar. Dhe në muajin janar shkurt, babai ka dorëzuar edhe raportin për gjendjen e Bregdetit shqiptar edhe të flotës ç'mund të bëhej. Dhe në bazë të këtij raporti, atij ju caktoa detyra e kapitenit të parë të marinës pranë Ministrisë së Luftës dhe Mbrojtjes Shqipërisë nga general kolonel Enver Hoxha. Me firmën e tij un kam një dokument që e cakton nga 1 janari kapitenin i parë i marinës. Mbas këtij caktimi në detyrë, ai hap seksionin e marinës
në Ministrinë e Luftës dhe të Mbrojtjes. Në atë kohë ka qenë në godinën e Universitetit të Sotshëm. Dhe hapet seksioni i Marinës në datën 12 shkurt të 45-s. Ky seksion fillon detyrën për të gjetur oficerat, për ata që i kishin qenë më përpara. Dhe ndërta ka disa oficera që kishin shërbyer në togën luftarake dhe në anijet e vitit 33. Ndërta është Abdullah Hoxha, është komandant Gjeluci, i cili ishte komandanti porteve, bënte detyrat e komandantit portit, dhe disa oficerë të tjerë. Këta ishin kuadrët e para të seksionit Marinës dhe u angazhuan edhe gati 70 partizan dhe marinar që do ishin efektivi i flotës ose marinës që quajnë atë kohë. Detyra e seksionit të marinës ishte njerë të kishte anijet. Se mirë ushtarët, mirë oficerët, edhe portet hajde do i drejtoni. Po duhet në anijet. Dhe seksioni marinës filloi punën e nxjerrjes të 3 modovedetave, 2 ishin këto të elkot amerikane, që ishin pasilura, ishin skafe, dhe njëra ishte prap një skaf i këtij dimensioni, që u nxorë në Sarand, ishte një skaf gjerman, u nxorë në Sarand, u rimërkua në Durrës, u fut në kantierin detar riparimit, dhe kjo anije u hodh në det në 15 gusht, bashkë me 2 skafet e tjerë në 15 gusht 45-s. Prandaj është 15 gushti. Dhe prandaj flota luftarake detare caktoi të datë për historinë e saj, e kësaj flote. Kjo nuk mohonte flotat e më përparshme, bile kjo trashëgoi disa oficera të vetja, por ama feste e saj është 15 gushti. Dhe fillon nga kjo datë deri në 92-shin. Me emërtime të ndryshme, normale, politika. Tani, në 45-ën, domethënë ne kemi pas këto 3 motobarkat vogla që fillon flotën. Këto fillonin të bënin patrullime. Por në këtë kohë, grekët ishin shumë agresiv. Kanë bërë shumë provokime. Provokimet e gushtit. Pse i përmenda Ismail Qemalin, Princ Vidin ose qeverinë? Sepse Greqia gjithmonë është pjesëtare në ngjarjet e Bregdetit shqiptar. Ka luftanie që kanë dashur të shkarkojnë armë nga Greqia. Unë i kam evidentuar në librin tim këto anijet edhe sasinë e armëve gjitha. Domethënë ka një interes shumë të madh për të ngatëruar punë këtu në Bregdet. Si edhe sot. Dhe në filloi patrullimi i Bregdetit, Sarand, Vlorë, me ato 3 anije që ishin shumë të vogla, po kryen një funksion, domethënë kishte diçka. Të gjithë ishin përballë një flote të gjitha greke që ishte ajo të shohësh siluetat e flotës greke në kohën e Ismail Qemalit, janë anije të mëdha, janë anije që me interesa ato bllokuan Vlorën, bllokuan ndërpren kabllin telefonik me Italinë. Kështu që ishin flota që kishin mundësira, ne s'kishim asgjë. Kështu që dëshira ishte shumë e madhe. Të njëjtën kërkesë si qeveritë e tjera, si Ismail Qemali, bëri dhe Enver Hoxha. Enver Hoxha i kërkoi fuqive aleate që të pajiste Shqipërinë me pjesë të flotës italiane si reparacion lufte. Dhe ai kishte, të gjithë udhëheqësit tanë kanë pasur idenë që të kenë një flotë sepse kjo mbron Bregdetin shqiptar. Dhe kemi kërkesë që reparacionet e luftës, dëmtimet që na kishin bërë të vinin anije në vend të kishte edhe anije. Në këtë kohë ndodh ngjarja incidenti Korfuzit. Do ta themi ashtu siç duhet. Ngjarja në ngushticën e Korfuzit. Në ngushticën e Korfuzit. Pse duhet ta themi kështu? Se janë dy koncepte. Janë dy koncepte. Duke thënë ngjarje
e incidentit Korfuzit ne bëhemi palë dhe fajtor. Pse? Se anglezët e kanë përdorur këtë terminologji angleze për të bërë fajtor në paragjykim që më parë të bënin fajtore e Shqipërinë. Duke thënë incidenti në kanalin e Korfuzit, do më thënë Shqipëria kishte vendosur mina në një kanal të cilin anglezët e kishin pastruar dhe që ishte i njojtur. Po në fakt nuk është shu. Kur anglezët bën kërkesën në organizatën e Kombeve Bashkuara për të hapur një tribunal kundër Shqipërisë, ju drejtuan pikërisht me këtë term. Duam të trajtohet çështja në gjykatën ndërkombëtare të Argës për incidentin e Korfuzit, kurse sekretariati i OKB-s urdhëron gjykatën ndërkombëtare të Argës jo me termin incident, po thot për ngjarjen në ngushticën e Korfuzit. Të dy dokumentat janë anglisht. Tash cilin të pranojmë? Të pranojmë ngushticën apo incidentin? Kur në gjykatën ndërkombëtare të Korfuzit ishin dy gjuhë të njëllojta. Ishte gjuha angleze dhe gjuha franceze. Në gjuhën franceze nuk ka dy terma, incident dhe kanal, po ka vetëm ngushticë. Atëherë, si do ta quajmë ne? Do ta quajmë incidentin në kanalin e Korfuzit apo incidentin në ngushticën e Korfuzit, si se quajnë francezi në të gjithë dokumentat që trajtohen në gjykatën e Hagës dhe siç e urdhëron sekretariati i OKB-s që të shqyrtohet çështja e ngushticës së Korfuzit nga gjykata. Dhe më duket e kemi fituar këtë gjyqje. Ajo është çështje tjetër, unë po flas deri këtu, si koncept. Dhe kjo duhet korrigjuar, sepse ata që shkruajnë për këtë gjë shumë herë i ngatrojnë. Nuk e kuptojnë që vendosja e këtij termi si incident e bën në kanal, e bën për një herë fajtore Shqipërinë e paragjykon. Po kur sekretariati i Bashkuara tash pse un jam e theksoj këtë gjë, sepse në 2008, në vitin 2008, ekspedita amerikano-shqiptare zbuloi bashin pjesën e përparme të anijes e cila u dëmtua në ngushticë, e zbuloi jashtë kanalit Korfuzit në detin shqiptar. Domethënë jashtë kanalit Korfuzit e zbuloi në ngushticën e Korfuzit. Kjo ka të bëjë me këtë histori, e cila ka dhe ato të veta, shpjegimet e veta pse u bë qysh u bë, pse erdhi. Kundër admirali Abdimati kur shkoi në Rusi dhe si për shkak të si ne filluam pastaj të marrim anijet që erdhën deri ke Nëndecet. Me hapjen e admiral Abdimatit në momentin që ndodhi kriza tjetër me Nëndecet. Me hapjen e seksionit marinës, u quan kursant në Jugosllavi, gati 70 e ca kursanta. Dhe këtu janë quar me një anijen ton, si thoshin ma une në atë kohë, gjys veljera, gjys me motor. Dhe kam në librin tim kam fotografi të këtij grupi, emrat e tyre janë të njojtur. Po këta, disa prej tyre mbaruan këto kurset që bëheshin në Jugosllavi dhe erdhën me 3 dragamina, këto drurit të vjetra. Kur erdhën, sollën edhe 3 dragamina. Një pjesë nuk i mbaroi studimet. Gjatë kësaj kohe, seksioni marinës dërgoi që në 45-ën kursant të parë edhe në Bashkimin Sovjetik, megjithëse në Bashkimin Sovjetik nuk kishim marrëdhënie. Por ama projektet e seksionit marinës ishin të përgatiste oficera. Së mirë që po duhen oficera, duhen ka komandant anijesh që ti drejtojnë dhe çoi një grup prej 5 kursantës në Bashkimin Sovjetik që në 45-ën. Dhe këta janë nga oficerat më të përgatitur që pati flota
luftarake detare. Mark Planin, Gjemal Shanin, Shefjet Pinarin, janë nga oficerat më të zotë që arritën të jenë komandanta nëndetse, komandant të flotiljeve, shef shtabi e gjithë flotës. Dhe këta erdhën në vitet... Me këtë grup ishte dhe... Jo, babaj s'ka qenë, se babaj ka mbaruar në Itali. Ka mbaruar në Itali. Babaj ka mbaruar Akademinë Mbretërore të Marinës në Livorno, dhe përveç që e ka mbaruar, ai ka shërbyer në kryqëzorin Kadorna, deri në shkurt të 43-shit. Okej, qartë. Dhe në shkurt 43-shit doli Partizan si gjithë. Tashti, momenti ju keni qenë në Sazan atë kohë jetonit? Jo, ne s'kemi banuar ndonjëherë në Sazan, ta shpjegoj. Ne ishim në Tiranë. Po. Pastaj u organizua ushtria dhe u bën forcat bregdetare. Komandanti i forcave bregdetare ishte koloneli Nejib Vinçani, që pak më vonë u bë general major. Nejibi ishte një figurë e madhe e luftës nacional shkrimtare në rrethin e Korçës. Ky ishte komandanti i forcave bregdetare dhe flota ishte brenda forcave bregdetare dhe komandanti i flotës së asaj kohe ishte babaj. Domethënë nga seksioni i marinës u organizua ushtria në 51-shin, ndoshta në 54-ën. U organizua në këtë organizëm dhe ne shkuam në Durrës. Po gjatë kësaj kohe Shqipëria ka bërë një marrëveshje dypalshe me Bashkimin Sovjetik. Këtë e ka shkruar, e ka nënshkruar ambasadori jon në Bashkimin Sovjetik, Prifti, dhe një marshall i Bashkimit Sovjetik, që ka qenë nga marshallët kryesor të luftës së dytë botërore. Dhe kjo është marrëveshja e parë ushtarake në tetor të vitit 1949. Kjo marrëveshje ka shumë rëndësi, se kjo marrëveshje e 49-ës angazhonte që shtetin shqiptar ta modernizonte me armatime të reja. Të flotës, të aviacionit, të artillerisë, të gjitha. Dhe kjo marrëveshje ka disa pika. Një nga pikat është që gjitha janë falas. Qa jepër Shqipërisë janë falas. E dyta, jo vetëm, po dhe ushqimi falas si 50% e efektivit të ushtrisë shqiptare, të gjithë ushtrisë. Dhe marrëveshja ka dhe një shtesë, edhe 50% të kafshëve, ushqimin e kafshëve. Të gjitha këto ishin falas. Po kafshët ne na duket çudi tash, po atëra kafshë kishte për artillerinë, për transportin, dhe ishte një sasi shumë e madhe, se dhe efektivi i ushtrisë ishte shumë i madh. Në këtë marrëveshje hynte dhe pikat kryesore, si do vazhdoj kjo marrëveshje. Kjo marrëveshje vazhdonte çdo vit, ripërtërihesh automatikisht, dhe nëse njëra palë nuk thoshte që nuk dua ta vazhdoj. Dhe kjo ka vazhduar deri në 57-ën, ku i shtohet një marrëveshje tjetër, një shtesë marrëveshje, jo një e re, që bëhet për bazën luftarake detare të Vlorës. Më ndalo vetëm një sekond për shkak të publicitetit, se na duhet dhe publiciteti. Publicitet. Kantina Duka, vera më e mirë dhe më e shitur në Shqipëri por njëkohësisht ka dalë edhe jashtë kufive Shqipërisë, jo vetëm Ballkan, po dhe më gjerë deri në Angli dhe së shpejti pritet të shkojë deri në Amerikë. Do më thënë, marrëveshja i shtoheshin
marrëveshje tjera, po brenda kësaj marrëveshje. Dhe e 57-ës është për bazën luftarake detare të Vlorës. Nuk ka emërtim pa Shaliman e kësa. Pse e theksoj dhe këtë? Se ka një vendim të Këshillit Ministrave të asaj kohe, që cakton kush është baza luftarake detare e Vlorës, e cila fillonte nga Vjosa deri poshtë Llogaras. Dhe këtu baza ushtarake detare e Vlorës fillon nga Vjosa deri Matan Llogaras. Matan Llogaras. Dhe këtu hynin baza detare të gjithë gjiut Vlorës, depot, të gjithë pikat ushtarake. Hynin kundra erorët për mbrojtjen e bazës Vlorës, hynin depot, hynte shkollat e aviacionit, shkolla e marinës, hynte baza ndërtimore, gjenjere, hynin raketat që do ndërtoheshin në Karaburun, në platformën e Karaburunit dhe në Shashic. Hynin të gjitha këto. Ishte edhe Pashalimani, baza e Pashalimanit, e Radhimës, e Vlorës. Domethënë nuk është Pashalimani baza ushtarake, është gjithë Vlora. Sepse njerëzit dhe ka një kuptojnë vetëm Pashalimanin. Po, edhe është Sazani. Është Sazani, sepse kishte një përbërje komplekse. Jo pse shkriu ideja që Pashalimani ka qenë mosnjohje. Procesi mosnjohjes nuk justifikon ignorancën. Po, është mosnjohja, se ka një vendim të Këshillit Ministrave. Po. Dhe e përcakton ky vendim se kush është baza e Vlorës. Kishte një komandant baza e Vlorës për të gjithë, dhe në këtë kohë ishte Temesejko. 58-ën është Temesejko. Temesejko, po. Kundër admiral Temesejko. Ai në fillim ishte kolonel, erdhi nga Ushtria dhe u gradua në 8 korik të 59-ës kundër admiral, siç është graduar dhe babai, po në këtë datë. Po babai në këtë datë nga 58-a ka qenë në Leningrad në një kurs të madh me komandantët e Gjermanisë, Bullgarisë, ishte një kurs i veçantë dhe ai është kthyer në 4 dhjetor të 59-ës. Nuk ishte gabim që ka qenë në Leningrad. Po në ato kohë që flisim ishim akoma te 50-ta. Kështu që në këtë plan për ndërtimin e bazës është dhe furnizimi me anije i bazës i flotës luftarake detare, ku hyn 4 Silurus, të cilët kanë ardhur për herë të parë në dhjetor të 53-shit. Erdhën 3-4 Silurus nga Rusia, erdhën dhe 3-4 në janar. U bën 6-4. Këta janë anijet e para moderne që u dislokuan në Sazan dhe komandant i kësaj skuadrilje speciale ishte komandant Shefqet Pinari. Një me origjinë nga Tirana, mbaruar në Bashkimin Sovjetik. Mbas kësaj anijet e para që erdhën dragaminat e vogla dhe dragaminat e mëdha. Janë 6 dragaminat vogla dhe 2 dragaminat mëdha. Këto kanë ardhur në 57-ën. Për një jusin dhe për mua, se nuk jam special. Dragaminat janë që janë gati 300 ton. Po që kontrollojnë. Po, minojnë. Po. Këto ishin të domosdoshme. Sepse në këtë kohë që vinë dragaminat në 57-ën. Dragaminat sepse deti Adriatik ishte i minuar. I papastruar. E tham që në fillim që është pastruar vetëm në disa kanale. Dalje në disa kanale. Kur erdhën dragaminat, atëherë del problemi i çminimit të ngushticës së Korfuzit. Dhe dragaminat tona në 58-ën, në shkurt deri në gusht 58-ës, bashkë me flotën e mbretërisë së Greqisë kanë bërë çminimin dhe pastrimin e ngushticës, komplet ngushticën, dhe në këtë funksion e kanë kryer në mënyrë të përsosur marina shqiptare dhe greke, një bashkëpunim i përbashkët me gjithë hilet e tyre. Në fillim nuk paraqiten në takimin e parë. Unë kam lexuar tash nga dokumentat që kanë
në takimin e parë që është bërë me flotën greke, babai ka paraqitur mandatin e qeverisë shqiptare si përfaqësues i qeverisë për pastrimin e, kurse ata të marinës greke s'kishin mandat. Dhe delegacioni shqiptar u qua dhe tha, kur të keni mandatin do bisedoj. Tani, Kjo është histori që e tregojnë në për artikuj pjesëmarrësit kemi rreth 50 minuta që flasim për për dhe histori. nuk kemi folur për Zamirin si artist. Megjithatë, Po ta unë do të- mbyllim dhe këtë, jo, që dalim të nëndecët. po, do ta mbyllim për këtë, po për shkak kohës, 10 minuta kemi të organizojmë. Do të ndalesh ke incidentin në Ndeceve, mbyllë këtë, dalim ke incidentin në Ndeceve, pastaj do diskutojmë pak për librin që keni botuar në Francë, që keni botuar vetëm frëngjisht dhe jo shqip. Pastaj do të flasim për njeriu që krijoi balonat që quhet Zamir Mani. I bëjmë dot për 10 minuta këtë. Po t'japim 15. Hajde, po t'japim 20. Po t'jap 20. Do të flasim për balonat, pra njeriu që krijoi që ishte një gjë perëndimore në atë kohë dhe nuk e di se si u fut, se i ke futur balonat 83-shën dhe ishte një bukuri e madhe ajo ditë, dhe megjithëse ka dhe shumë tjerë që i marrin përsipër që kanë kriju festën e balonave, s'po përmendim emra, ti i di më mirë, që ti i ke marrë si punëtor dhe ata thënë kemi bën e balonat. Dhe do të flasim pastaj pak për qendrën, për qendrën e shqiptaro-franceze, të kulturës shqiptare-franceze që ju keni hapur në Paris. Tani, të treja këto organizoi vetë. Pak dua ta mbyll një herë me flotën Po, që mbylli. ta mbyllim. Të gjithë ata që duhet shkruajnë për flotën, duhet të kenë qartë që marrëveshjet thonë të gjithë efektivat që kanë sjell anijet me mbritjen e Shqipërisë janë në statusin e instruktorit. Nuk janë të tjetër gjë. Thot marrëveshja. Të gjitha anijet që mbrin Shqipëri janë pronë e shtetit shqiptar. Asnjë anije nuk lëviz në bazën detare luftarake dhe blorës pa urdhën e komandës shqiptare. Këto janë të shkruar në marrëveshje. Trillet artistike kanë ndikuar shumë në Trillet trajtimin e artistike keni fjalën për librin Dimri i Madh apo për filmin Ball për Ball? në filmin Ball Se për këto Ball. janë trillet artistike. Në filmin duhet të flas shumë për këtë gjë, kështu që e lëm për E herë lëm për herë tjetër. tjetër. Është interesante, duhet flasim për këtë. E lëm për herë tjetër. Okej. Domethënë, çdo gjë duhet bërë sipas marrëveshje. Pa lexuar marrëveshjet, nuk lëvizte asnjë në ndetse. Pa urdhën e Komandë komandës. shqiptare. Tash këto nuk i thot Zamiri si djali kundër admiralit. Unë i kam lexuar, siç mund të lexon se çdo kush në Shqipëri në vitet 70 dokumentat kryesore të shtetit dhe qeverisë shqiptare, të botuara. Janë të botuara. Është pasioni juaj për marinën, është sikur të jeni Mos ushtarak. leximi i tyre Po, nuk e mund ta silikon- trilloj historinë si të doj vetë. Nuk ka pas komandë përbashkët në Shqipëri. Qartë. Nuk ka Qartë, pas, sepse edhe në libër dhe në film shkruhet komande përbashkët. nuk ka pasur asnjëherë traktat të Varshavës në Shqipëri. Shkurt do ta diskutojmë, se kjo është shumë interesante, do ta diskutojmë herë tjetër. Shkurt, përse e kanë bërë këtë trill? Kur Kadareja ka pas arshivat. Është trill artistik, Trill është e artistik. drejtë e tij. Okej. Po nuk ka pas traktat Varshavë. Pse? Se marrëveshja thot, është midis dy shteteve dhe sekrete për të tjerë. Marrëveshja ka filluar në A, nuk ka 49-ën. Po. Kurse traktati i Varshavës është në 55. Nuk ka pas asnjë kur sovjetikët deshën, me një ju nuk bëni, ju nuk i merrni dot në dorëzim në ndecë, di kështu. Atëherë na jepni ne komandën, deshën përfitonin. Ne i tham marrëveshja se ka kështu. Ata hodhën idenë që t'i kalojnë traktatit Varshavës. Po kjo është sekrete për të tretë. Shpun ka traktati i Varshavës në këtë punë. Po këto janë gabime të jashtëzakonshme të gazetarëve dhe historianëve ku shkruajnë pa njohur mirë dokumentin kryesor që është marrëveshja ushtarake midis dy vende. Tash ti e di Ilir që në historinë tonë e bëjmë histori katunin, e bëjmë historinë e katunit e bëjmë histori kombëtare dhe historinë kombëtare e bëjmë histori katuni. Po s'duhet na japi. Për historinë ne kemi mangësi të mëdha dhe ne kemi deformu, falsifiku, manipulu, që jemi bashkës
historinë e viteve 90. Ti e di shumë mirë Zoti që është i manipuluar, që është falsifiku, e kush e kanë marrë përsipër, e kush e ka. Domthon, ne kemi bashkëtuar dhe këto janë tema që do të diskutohen. Plus traktati i Varshavës s'ka qenë asnjëherë. Ne kemi një invadilitet të madh në historinë tonë. Pikërisht nga kjo që ne nuk referohemi në dokumenta dhe e gjykojmë historinë si mas atyre që vinë fuqi për momentin. Ti vetëm historinë e këtij 30 vjeçari ne kemi bërë lesharapi. Kjo temë tjetër do ta diskutojmë për shkak të kohës. Po. Vazhdo tani. Që ndodhin shkurtimisht në incidentin e nëndecave, që ato i morën 3, kur normalisht 6 ne i merrshim në dorëzim. Po kishte një komision, kishte një rregullore që të marrësh në dorëzim një anije do disa orë lundrimi do përgatitjen. Këta ishin instruktorë që duhet mësonin. Po kjo nuk bëhet për një ditë e 2 ditë. Deshte orë të tëra, qindra orë që të marrësh në dorëzim. Dhe ne ishim në proces dorëzimi të 4 nëndecave. Gjatë saj kohë që ne po i merrnim këto nëndece, rusët, sovjetikët, kishin ndëruar. Po merrim dorëzim, ja ti themu, jo 6. Ti themu janë 4 të para që erdhën 58-ën, pastaj në 60-ën kanë ardhur 4 tjera dhe mbas tyre erdhën edhe 4 tjera. Ishin 12. Ne do kishim 12 nëndecja flota jonë, po ishte e pamundur për ekonominë tonë. Jashtë marrëveshje ne ti mbanim këta. 12 nëndecë që nuk i kanë sot shtetet më të fuqishme të botës. Po tashti Turqia po arrinte 11. Po, bashkë me Greqinë. Po ne atëre kishim këtë ide. Dhe ishin nëndecet moderne, nuk ishin nëndecet si shkruhet në njerë të vjetra. Ishin të prodhimit 55, në bazë të modeleve më të avancuara të nëndeceve dizel. Po, dhe që ndodhe, Ili? Kur ata nuk i zbatonin marrëveshjet, po të lexosh dokumentat që janë botuar nga këto dokumentat qeveritare, dele qartë pengesat që ata sillnin për zbatimin e marrëveshjes. Atëherë kur u pa që marrëveshjet nuk zbatoheshin dhe politika në ana tjetër i nxiste më shumë këto gjëra, u pa e pamundur që neve t'i merrim dorëzim 12 nëndece, se ne s'po na jepshin 4. Dhe në këtë kohë u krijua i komisioni si të ndajmë dhe u ndan nëndece 12 ju që i keni me efektivin që kishin ardhur për të dorëzuar, ishin me efektiv sovjetik do kthehen, ne do mbajmë këto të 4, që akoma ne nuk na jepshin në dorëzim. Dhe gjithë historia është që të merrnim këto që marrëveshja na jepte. Ato ishin 12, po s'kishin filluar procesin e dorëzimit. Dhe prandaj ngelen me 4. Po ama asnjë nëndece të 12-ta nuk lëviznin pa urdhrin e komandës shqiptare. Pra gjithë kjo që ka ndodhur gjëja një incident i Iran ato doshin tikshin pa leje, është trill? Në realitet, për kështu si e kuptojnë shumë, është në çik si trill artistik. Pra, atë heroizmin e popullit tonë sheku ne gjithmonë e kemi. Në fakt marinarët kanë qenë heroik, oficerat kanë zbatuar me përpikmëri të gjithë urdhrat. Po jo që ka qenë gati për një përplasje. Përplasja mund të ndodhte, nëse ata mund do i merrshim me forcë. Nëse do i merrshim me forcë do i goditshim domethënë. Po, do i goditshim. Do i goditshim. Si do i goditshim? Një nëndecja nuk mund dali nga bankina. Pa urdhër. Pa disa minuta. S'del kështu të fluturoj. Po. Në atë kohë un kam qenë 10 vjeç. Dhe kam qenë disa herë për t'i çuar babai rinte në Pashaliman. Kam qenë disa herë atje me motor çoshim në një gjë babait. Dhe i kam parë dhe rusët. Ka një histori. Në momentin që këta u acaruan, janë vendosur disa anije blokazh. Si këtu në parking që s'del dot. Edhe ajo nëndecja nuk del dot. Dhe një nga këta që vuri rimorqiatorin, përpara ka qenë Abdullah Hoxha, koloneli ishte ai që në Zokri. E ke marrë vesh detyrën, i thote komandanti i brigadës, dashamirori, po i thoshe, qa detyrë ke? Maj motorin me gjithë forcën të ndezur, që në qose lëviz në ndecja. Abdi Hoxha
Abdullah Hoxha, një nga komandantët e vjetë, Qinko Zogu, pra ushtaraku mbetet ushtarak, kurse ne në 90-ën e shkatërruam ushtrim për ideologji. Ai ishte përpara rëndese, nuk lete asnjë rëndesë, si shtin në një parking. Nuk lëviz dot po të kesh. Hoxha dhe sistemi komunist i majti oficerët e Zogut që ti shërbeshin ushtrisë shqiptare. Po, i ka majt. Po, duke përfshirë dhe babain. Nos Gjellucin. Po. Jo se kjo temit do të diskutojmë shumë në të dy lirë. Zamir, më falë, se përmena Ilirin 3 herë, vllajën tu Ilire kam dhënë. Oficer Marine na hy. Tani, le të flasim pak për balonat. Kohën e kemi 8 minuta për të gjitha. Balonat është pasioni im që në vogëli, prapë është i matë që na bënde në Durrës, të baltat e Durrësit ishte edhe kantieri detari, thoshim kantier bazës të Durrësit. Ne kishim shpinë aty, dishim të baltë, dhe aty kam mësu bicikletën, gjithë Durrësi aty vinte ngrinte balonat. Ne na i bënde babai shumë të bukur. Dhe dilnin fluturonin. Pas ka qenë ndikim i babait. Kur unë bëra me gocë, ishte 3 vjeçe. Një ditë thash po bëj dhe unë ato që më bënte i madh. Dhe bëra një balon edhe shkova te fushi aviacionit. Ajo balona më turën kalamajt e lagjes. Ku shkon Ozame, ku shkon. Ma mrapa shkum atje, u boj grup çunash e gocash të vegjël të lagjes, të rrugës Durrësit. Balona u prish për 5 minuta. Të riq njëri, të riq tjetri. Unë isha shtrit e bari dhe thash, sa dëshirë pas nga këta me lujt. Dhe për njerë më lindi ideja ta bëj këtë ditë për gjitha miqtë të mi. Dhe vitin tjetër, përgatita një seri balonash, dhe ftova disa miqtë të mi, ndërta inxhinier Gent Çelun, inxhinierët e zot mekanik, profesor universitetit, ai kishte moshatar me fëmijët e mi. Dhe kështu organizua ditë e parë e përbashkët me të tjerë. Po pastaj u bë si festë kombëtare. Ajo ishte një ditë e mrekullueshme. E mrekullueshme, e kujtoj shumë mirë, dritë e mrekullueshme. Vitin tjetër i jepte gjallëri, i jepte jetë, i jepte optimizëm Tiranës. Dhe ka qenë Tiranë shumë e ngrysur. Vitin tjetër thosha, po pritash se s'jeka e kollaj. Kur bëra ato 20 balonat e para, në shtëpinë time u mushën, se si dia unë t'i bëja aq mirë sa i bëjnë sot me palose. Do t'i bëhet të mëdhaja, po ku të rrinin atë në shtëpi, mushesh e shtëpia. Babai im, nëna ime, nuk mërziteshin nga kjo punë. Në darkë me zor prisim vinte darka, dishim aty te shtëpia ime te rruga Durrësit dhe boja prova, se atëherë s'kishte makina lirë. Kështu që boja prova mu në rrugë Durrësit, u sa për të bo Terezit. Dhe kështu i bëja gati dhe të nesmen, vite gudi, vite... Pastaj u bë që vinin gjithë me balona, u bë si... Kjo ishte vitin e dytë. Si parat. Vitin e tretë tash se bëj do të vetë, se do ta bëj shtëpinë tash ti magazin letrash. Dhe kërkova ndihmën e Pallatit Pionerëve. Ka qenë një drejtor i pallatit i mrekullueshëm, Pertev Deveja. Dhe ja dhash këtë ide. Atëre fillova që ta mendoj si ta organizoj më mirë. Dhe më ndihmuan drejtuesit kryesor të qytetit në atë kohë, ishte Agim Kroj, ishte. Ka qenë dhe Xhelil Gjoni. Xhelili, po. Të gjithë këta, vetë se kur merrën në fushë të aviacionit dhe e pëlqyen të gjithë këtë njerëzit, dhe atëherë u bë çdo vit dhe ishte i detyruar që ateljen time ta ndërtoja një edhe vinin të gjithë dhe bënin me ato që mblidhja unë gjatë vitit se ne s'kishim. Po vinin edhe individ pastaj me balonat e veta, gjithë bë festa ja. Unë botosha. Në maj ka qenë, në prill, në maj, kur të binte. Ky Pertev Deveja më botonte një si libër të vogël, broshur me modele. Edhe ai krijoi një rreth pionerësh atje që bënin. Dhe kështu u shpërndai jo vetëm në Tiranë, po edhe në qytete të tjera. Kjo ishte një kënaqësi e jashtëzakonshme. Kjo ka qenë, po ta them, prap ka qenë një ditë që e pritsin gjithë dhe si ta thësh sikur ishte gjallërisë e Tirana ka qenë shumë e zyrë për shkak të regjimit që kishte dhe sikur ishte hapësira ato balonat sikur po na përcjellnin drejt perëndimit, i cili nuk erdhi shumë vonë, po erdhi në mënyrë shumë tut. Po ka një gjë balona që s'ka qeveri lart. Po s'ka kufi.
Po prandaj po them krijohet atë idenë e lirisë. Po unë kam pasur një kënaqësi të jashtëzakonshme. Jeni piktor. Kur keni filluar pikturën, Iliri? Unë tash të them drejtën që i vogël ishte dëshira e prindërve të miqit. Babai ka qenë në rrethin e vizatimit në 30-ën me Ganis Razimirin, por nuk e vazhdoi si Gani u bë oficer. Po ishte shok i ngushtë i arkitektit Ganis Razimiri, po ka qenë në këtë kursin e vizatimit të Tiranës vitet 30. Dhe e kishte dëshirë këtë punë edhe ai ma jepte pasionin bashkë me maman. Kam votuar në revistën Fatosi i vogël, 59-ën a 58-ën. Kam një votim. Pastaj gjithmonë jam marrë me zbukurimin e festave në shkollë, isha unë që më i shkatës se sa. Dhe pikturat e juaja, duke qenë dhe djali kundër admirali, kanë qenë lidhura shumë me detin. Të them drejtën, më kujton historitë e Vegjilis. Po. Dhe nuk keni pas, Zamir, piktura tipike të realizmit socialist. Tash kjo është një temë shumë e çuditshme. Po të marrësh këtë ditë, po të marrësh artikuj. Pse ja u thash, sepse dje pash një dokumentar të mikut tonë përbashkët Agim Rada, rebelit. Njeriu që kishte shtetin me një banor, thotë unë kam shtetin tim. Është nga bashkëpunëtorët e mi në disa aktivitete. Ai ka bërë yjet e Pallatit Kongreseve. Unë kam qenë piktor edhe i skenave të 1 majit ose parakalimit 1 majit, ato dekorin e qytetit apo edhe mbledhjet soleme ose kongrese. Në disa nga këto, Gimi ishte bashkëpunëtor që realizonin klasikët. I bote me lehtësie, dhe ishte shumë i talentuar. Shumë i talentuar. Po disa herë kemi qenë bashkëpunëtor. Tash desha them këtë që dhe Gimi, edhe ju, nuk keni, për shembull Gimi në skulpturat e tij ka për shembull Onufrin, Kukuzelin, këto nuk ka bërë atë punëtorin e famshëm që Gimi i quante pllakate. Po të themi gjë. Unë kam parë librat që shkruajnë tash artikujt. I mshojnë shumë kësaj realizmit socialist. Unë kam bërë një dëshmi. Kush kanë qenë profesorët e mi? Asnjëri nga ata nuk na ka dhënë realizmin socialist. Të gjithë kanë mbaruar në Itali, në Poloninë. Është një dëshmi që unë e kam botuar. Si duket e gjithë kjo frym është fut ke ju. Më thuaj ti. Ke pa në një libër të metodës të realizmit socialist që na është dhënë nga shkolla? Ja. Ne kemi pas vetëm në estetik një libër të Alfred Uchit. Po, etika dhe estetika. Për artin modern dhe ishte një libër si këto që i shohin tash. Kishte kritika. Por ma na bonte të njohur me artin modern. Nëpërmjet kritikës bëjte art. Po ne metodë realizmi socialist, siç kishte Bashkimi Sovjetik, ne s'kemi pasur libër. As letërsia nuk e ka pasur. As letërsia. Artikuj ka sa dush. Artikuj politik, artikuj në gazeta janë artikuj politik. Shkolla jonë nuk ka një libër me metodën, ma gjeti një libër dhe unë të riqem. Për libër, ne nuk kemi libër të realizmit. Me thuj metodën. Jo, si letërsi ne kemi. Letërsi ka sa dush. Letërsi të realizmit socialist kemi. Po kjo s'do thot që është ajo letërsia. Skulptura kemi, po. Nuk është ajo më e mira. Veçantia është që disa ju shkëputën nëpërmjet një fryme tjetër. Nuk po të them dekadente moderne, por për shembull ju keni gjetë detin, anijet, keni gjetë balonat. Unë bëja pesazhe, nuk keni fut aty Gim Rada që ju thash. Ka gjetë Jan Kukuzelin. Po se fshoshi që ka bojnë Verhoxhën, po ashtu ka bërë dhe peizazhe portrete majsorës fantastike. Po. Nuk kemi pas. Po ta them një histori të vogël. Po. Një nga studiuesit që doktoraturë në letërsi është Jean-Paul Champix, që ka qenë profesor 8 vjet këtu.
Këtu. Po, ai ka bërë një libër për gjithë veprimtarinë e shkrimtarit tonë. E ka bërë analizë. Të Ismailit. Po. Edhe këtë libër ne e kemi prezantuar aty tek Maison d'Albanie. Maison d'Albanie. E morë U ka marrë dhon. Ai foli, flet për këtë, e lexova librin, flet për realizm socialist. I thash, profesori thash, ti me qenë se je profesori asaj universiteti, ma jep atë metodën ta lexoj mama se do vdes pa e lexu. Jo. Okej. Tani, tash jo çdo gjë që është bërë në Bashkimin Sovjetik është bërë këtu. po. Jo, kjo Po të them dhe një gjë. kjo është interesante dhe duhet diskutuar. Është një libër që është bërë për pikturën. Ka vënë ai aty vepra të kinezëve. Jo kështu tu për qafu, jo. Po. Po ku janë këtu ekspozuar ata? S'janë ekspozuar asnjëherë. Ja. Këtu është ekspozu obori Bielestaksia, skulptur. Po. E dobët. Po ekspozu. Po ato që ai boton në librin e historisë së realizmit socialist, ku janë ekspozuar këtu? Në cilën ekspozit? Ilir, ajo që unë kam vu si qëllim, du të hap debate për këto probleme, sepse ne duke i myll, kemi ngel pengja sajt kalumes për arsye komplekseve që kanë shumë artistë që i kanë shërbyer regjimit dhe duan të dalin sot. Librat që ndërtohen me kënd politik nuk e propagandojnë artin shqiptar. Librat që botohen me një vështrim politik duke i mshuar kësaj gjëre, nuk i propagandojnë dot në botë vlerat më të mira të artit shqiptar. Flas për pikturën, për skulpturën. Në qoftë se ne gjithmonë do i vëmë një kënd politik atyre, duke interpretuar keq kohën dhe vlerat e atyre veprave, ne nuk do kemi sukses asnjëherë. Janë vetëm veprat e mira mblidhen si vepra arti. Po. Jo duke i futur realizmi socialist, kjo. Po pritore, gjykoje veprën si me vlerën e që ka. Po fundi dhe veprat realizmit socialist ka veprat mira që janë bukura, janë kriju. Mus më pëlqen fare kjo gjë se unë se kam ajo që është e dobët është e dobët, nuk është vepër arti. Vepër arti, po vepra ndahet, vepër e mirë, vepër e keqe, mbaroj. S'është vepër arti. Tani, çfarë do i bënim neve gjithë pikturave që kanë danezët, që kanë gjithë shtetet, edhe Franca ka, që ja kushton punës e njeriu të punës. Çfarë do i themi atyre? Ilir, Zamir, se më ka një menja Ilir. Zamir, një gjë kam. Problemi është që unë du të hap këtë debat, sepse si stash duke e myll këtë debat, pavarësisht se nuk do të ketë klikime që kanë sherrët politike e banaliteti politik, unë mendoj, dhe kam menduar paktën me këtë që kam marrë përsipër, unë sa fuqi kam, unë sa impakt do të kem unë, që dhe ajo që themi ne elitë që ne kemi diskutuar na mungon akoma dhe na ka munguar, unë mendoj që elitat ose media ka për detyrë të si mision të edukoj njeriu dhe jo të japi banaliteti i cili pëlqet për momentin, po krijon një kulturë shumë të keqe dhe unë mendoj që ne në këtë moment se shoqëri jemi në një krizë identiteti. Ka probleme të mëdha. Ka probleme. Vlerësimi i veprës së artit duhet të jetë i gjithanshëm. I gjithanshëm. Dhe ka vlera këtu të jashtëzakonshme. Ka vepra të jashtëzakonshme. Po. Ka edhe në libra ka të bukur, në letërsi. Unë kam pasur rastin të punoj për Beni Ecënvet. Jam çuditur kur Kiçua, miku im, i jashtëzakonshëm, një shkrimtar dhe një gazetar i jashtëzakonshëm, kur më kërkoi të ilustroja Benin vet me ngjyra, mora librin dhe tha nuk i bëj asnjë ndryshim. Po është një libër që kur e lexon, tregon për natyrën, dashurinë për kafshët, dashurinë për fshatin. Kuptoj. Është vepër që ngel në çdo periudhë. Kështu që këto vepra duhen shtuar. Si duhen shtuar? Ne kemi sot vetëm një qendër të librit këtu në Tiranë. Po pse nuk pas kemi, aty janë veprat e disa shkrimtarëve, ka filluar me Ismailin, por nuk është vetëm Ismaili. Edhe kjo është temë që duhet diskutuar dhe Ismaili
në kompleksitetin e tij. Pse mos të bëjmë neve një qendër siç është kjo qeka në Tiranë, ta bëjmë në Pogradec për letërsinë për fëmijë. Kemi Mitrush Kutelin për fëmijë me legjendat, po kemi Gaqo Bushakën, po kemi ilustrimet e mrekullueshme të Safo Markos, po kemi Kiço Blushin që këto tjetë një qendër atje në Pogradec dhe jo në Tiranë. Kjo është mendimi im dhe nuk duhet krijemi dolartri. Mu keq kuptojnë kur flas për Kaderen, nuk sulmojnë Kaderen, ka vlerat e veta, për ta mbyllë se jemi shumë jashkohe, ka vlerat e tij pa diskutueshme për modernizimin e letërsisë shqipe, për elaborën e letërsisë shqipe. Për aman, ka dhe gjëra që duhen diskutuar dhe unë nuk mendoj, ne vëmë dyshim Zotin, thot Nietzsche. Jo tash po gjiko dhe bota, unë mendoj atje ku jetojnë për 35 vjetësh, bota nëpërmjet përplasjeve, debateve ka kriju vlerat. Jo nëpërmjet idolartrisë. Idolartria është shenjë e popujve primitiv dhe bjen këtë kulturë primitive që kemi arrit këtu ku jemi. Mendoj unë. Ke drejt sa gjëra. Po dakord, nuk pretendoj të kem gjitha drejta, dytë kem drejta, mirë jam. Pra tani, për ta mbyll, shkurtimisht për shtëpinë e kulturës shqiptare franceze shqiptare në Paris, që ju e quani është përsëri Kiço Blushi që kur erdhi në Paris, ne kishim marrë këtë qendër, edhe aty është një shoqat me ligjin 905 që organizon këto shoqatat. Dhe ai na tha pse si vini emrin Shtëpia e Shqipërisë. Dhe ne na pëlqeu kjo gjë dhe i kemi vënë emrin Shtëpia e Shqipërisë. Janë tashmë gati 13 vjet dhe ne kemi bërë 250 aktivitete. Aktivitete të cilat ju patët një ekspozit tani. Të gjitha këto aktivitete kemi bërë mirë, që për secilën kemi bërë afishe dhe ishte rasti i këtij koleksioni që unë e solla bashkë me Gjergj themelin këtu në qendrën e kryeministrisë për kulturë që quhet Kod, dhe që na pritën shumë mirë dhe që ekspozuan të gjitha afishet tona dhe ka vetëm një ide që mua më pëlqen ta theksoj. Është respekti ndaj punës së tjerëve të më përpashme. Kam qenë në shtëpi dhe shumë interesante. Domethënë, kjo ide që ne duhet respektojmë punën e më përpashme, ka shumë rëndësi. Kurse ne ignorojmë si shoqëri punën tjetër dhe kur vjen puna ta bësh vetë pastaj. Çfarë është kjo? Ne kemi shembull Vatrën në Amerikë që ka 100 sa vjet, pavarësisht problemet që ka ajo. Vatra është një formalizëm sot që për shembull nuk ka një aktivitet tillë si boni ju, por është Vatra ka vdek kur vdiq Noli dhe Konica, pavarësisht ata e kanë akoma edhe e kanë si simbolik. Shpresoj që të organizohet. Nuk ka asnjë lloj organizimi, Vatra është e marruar komplet sot dhe për shkakun se Vatra u kriju për pavarësinë e Shqipërisë. Dhe në momentin që u mor pavarësia, pastaj është Kod dhe Vatra kur u fut pastaj në kanale politike, e janë puq pastaj me grupe me është një nuk keq një shoqat. Ju kishit një gjë shumë interesante, një shtëpi kulture shqiptare në Francë. Un kam qenë atje dhe kam ndier kënaqësi kur kam qenë në atë shtëpi kulture. Të drejtën kënaqësinë e ndjejmë dhe ne kur ftojmë njerëzit dhe kur na vijnë njerëzit, sepse është një qendër që hapet diskutimi, hapet njoja, është nxitja për diçka më tejshme. Ne tash kemi një koleksion gati me 250 aktivitete, të cilat po i thosha Gjergji Themelit, inxhinierit që jemi atë bashku dhe kemi president atë, thosha sikur ti depozitojmë këtu në arshiv, se kujt ja japim gjithë. Ndoshta është një mënyrë që të fiksojmë për nesër, për një eksperiencë. Ne do vazhdojmë po i sjellim Ne i lirë dhe po e mbyllim këtu se ke kalu çdo limit nga të gjithë emisionet që kam pas. Ti ke jam bllafazan edhe. Jo si ti bllafazan, po je interesant. Problemi është që padyshim se pse ne edhe për atë periudhë që flasim, ne duhet kemi ca pika ku duhet ku janë ka pas vlera, në sport ka pas vlera, në art ka pas vlera, ka pas jo e gjitha panorama ka qenë, e gjithë panorama ka qenë ngritur, por ajo që thatë ju me drejt dhe ky do të jetë titulli i emisionit, ajo çka duhet librat që botohen me vështrim nuk propagandistik, nuk përfaqësojnë artin më të mirë shqiptar. Faleminderit.
Faleminderit Ilir. Emisionet e tua shpresoj që të ndihmojnë në mendimin shqiptar. Sa do ta kem fuqinë unë? Po patjetër.